Përshëndetje të nderuar shikues dhe ndjekës në versionet multimediale të podcastit Çështja është. Unë jam Aleksandër Çipa dhe sot kam një të ftuar të veçantë. Ajo vjen si një përfaqësuese e ekspresionit muzikor shqiptar në botë dhe jo vetëm aq, por edhe si një producente e cila sjell në kalendarin muzikor të Shqipërisë postmoderne një zë dhe një vokacion jo vetëm të vetes, por edhe të tjerëve. Dhe kur them të tjerëve, nënkuptoj të talentuar si instrumentist me një reputacion muzikor në skenat të ndryshme të hapësirës botërore, me një aktivitet shumë planësh në rafshin muzikor, instrumental dhe pse jo edhe atë të kalendareve artistike. Nuk i përket vetëm kalendarit artistik të Shqipërisë. Përkundrazi, ajo është rezidente në Francë, në Paris. Ka një aktivitet të shkëlqyer, një veprimtari e cila e ka shënuar CV-n vetjake në kuotat e larta dhe të dëshirushme, pse jo edhe të lakmushme prej instrumentistëve të tjerë. Unë kam në podcast për një bisedë të sotëm instrumentisten Rea Veizi. Mirëserdhe në podcastin Çështja është. Mirëse u gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Është një kënaqësi e madhe të jem sot me ju. Rea, unë dua të nis nga një fakt i cili duket sikur është historik. Ju jeni një bijë e lindur në Tiranë, me origjinë nga Himara dhe rezidente në Paris. Po. Është një trekëndë shumë interesant, sa i papërqasshëm, aq edhe simbolik. Mund të më shpjegosh diçka për këtë origjinë dhe përputhshmërinë midis Tiranës dhe Parisit? Është e vërtet, unë kam lindur në Tiranë. Tirana është shtëpia ime. Por po aq shtëpia ime është edhe Himara, vendi i origjinës si Timeti, vend në të cilin kam kaluar të gjithë fëmijërinë time, kujtimet më të bukura dhe këto dy vende kanë shënuar fëmijërinë time dhe deri në moshën adulte, le të themi. Po si ndodhi që i shtuat Tiranës, Himarës edhe Parisin? Parisi ka ardhur si një rastësi në jetën time, pasi kisha përfunduar studimet e larta në Spanjë për piano. Dëshiroja të vazhdoja studimet në një shtet tjetër, të merja një eksperiencë të re dhe vendosa të shkoj në Paris. Atje bëra konkursin në shkollë, u pranova dhe pjesa tjetër është histori, u bërë 11 vite që unë jetoj dhe veproj atje. Jeni edhe në cilësin e mëmësisë? Po, gjithashtu. Shumë mirë. Si vendosët që ju të transferonit aktivitetin tuaj muzikor dhe artistik midis Parisit dhe Himarës? Në fakt është diçka që kam dashur ta bëj prej kohësh. Fillimisht aktiviteti im ka qenë midis Spanjës dhe Tiranës, më pas midis Parisit dhe Tiranës, por Himara ka qenë gjithmonë pjesë e zemrës time, pjesë e qenies time, dhe doja që të ishte edhe pjesë e aktivitetit tim artistik. Është një ide që e kemi pasur prej disa vitesh së bashku me Endri Ninin, pianist që jeton dhe vepron në Gjermani, dhe më në fund në 2022-shin kushtet u mblodhëm që ne të sillnim një projekt ndërkombëtar gjithëpërfshirës në Himar. Donim që të sillnim një alternativë kulturore atje, donim që të sillnim artist ndërkombëtar atje dhe donim të lëvronim muzikën klasike dhe jo vetëm për publikun e Himarës, gjithashtu dhe për turistët që vinë shpesh në Himar dhe publikun më të gjerë. Por donim specifikisht që në Himar të sillnim një frymë të re dhe një alternativë për vendin. Jemi në edicionin e tretë të festivalit ndërkombëtar muzikor të Himarës. Dhe aty kanë ardhur përfaqësues me reputacion në skenat e ndryshme globale. A mund të na përmendësh disa emra, të paktën që u përkasin dy edicioneve të para? Po. Dhe natyrisht kureshtja shqiptare është cila ka qenë jehona. Ne kemi pasur fatin që ftesat tona janë pranuar me shumë entuziazëm nga artistët që kemi dashur të sjellim në Himar. Dhe si që thate edhe ju, gjatë dy edicioneve kemi pasur mbi 36 artistë ndërkombëtar që kanë performuar në skenën e Himarës. Mund të përmend për shumë nga edicioni i parë kemi pasur pianistin gjerman Matthias Kirchnerit, një nga pianistët më përfaqësues të gjeneratës së vet në Gjermani dhe në të gjithë Europën. Kemi pasur kuartetin Berlin Tokyo, i cili ka luajtur me Endri Ninin.
Kemi pasur këngëtaren e jazzit Ana Carla Masa, një yll i jazzit latin sot për sot që po flasim. Nga edicioni i dytë kemi pasur grupin Elliot Quartet, një kuartet nga Gjermania. Kemi pasur pianistin Sebastian Ene nga Franca. Kemi pasur fizarmonicistin Theo Ult, fitues një çmimi shumë prestigjioz në Francë, fitoret e muzikës quhet Le Victoire de la Musique Classique, dhe ai fitoi çmimin e solistit për vitin 2023. Dhe plot e plot artistë të tjerë. Ideja është që ne donim të sillnim jo vetëm artist shumë të mirë me një nivel të lartë artistik, po dhe artist me një botë origjinale, dhe secili prej tyre ka sjell diçka të re, diçka ndryshe për festivalin ton, por edhe për skenën e Himarës në përgjithësi. Rea, rëndom, kur vinë të huaj dhe aq më tepër artist me reputacion global, ne shpesh na komplekson fakti që kemi munges infrastrukture në zona periferike si kundër është Himara. Pamërsi se ka një kureshti për shkak të jonë shmërisë historike dhe kulturore që ka në shekujt e së shkuarës son njerëzore. Cili ka qënë refleksion i tyre pas pjesëmarjes në aktivitetet apo në edicionet e festivalit? Në qoftë se më lejon Aleksandër, dua të ndalem pak këtu, sepse një nga arsyet që ne donim ta sillnim këtë festival në Himar ishte pikërisht edhe për të nxitur krijimin e infrastrukturës dhe të hapësirave të posaçme për të tilla evente. Dhe mund të them që ne kemi qenë iniciator të kësaj, ndoshta jo të parët e të gjitha kohrave, por kemi qenë iniciator të kësaj. Kemi sjell një piano me bisht për herë të parë, nuk e di mbas sa vitesh në Himar, kemi krijuar një skenë lart në Kala, kemi marrë një ekip me inxhinierizëri, me ndriçim, pra kemi krijuar një infrastrukturë të posaçme për të bërë evente të tilla. Dhe sigurisht që artistët që kanë ardhur të performojnë tek ne kanë pasur një informacion paraprak se ku po vinin, një informacion mbi historinë e Himarës, mbi bukuritë e saj, dhe janë ndjerë shumë mirë. Dhe janë ndjerë shumë të mikpritur dhe na kanë dhënë një përshtypje shumë të mirë për profesionalizmin që ata kanë gjetur kur kanë ardhur të performojnë në Himar. Kështu që ka qenë një dëshirë dhe një qëllim i ynë që ta krijonim këtë infrastrukturë, pikërisht që artistët tanë, sepse kemi artistë shumë të mirë në Shqipëri, ashtu sikurse edhe artistët që vinin nga jashtë, të ndjeshin vërtet që ishin në habitatin e tyre profesional dhe që mund ta bënin artin e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme. Përmendët faktin që ju për herë të parë në Kalan dhe pjesën karakteristike të Himarës të keni quar një piano me bisht. Po. Me njerë më vjen një reminishens në kujtesën ti me njerëzore, një imash nga filmi i njohur Koncert në vitin 36, i cili e merë subjektin, falë skenarit të shkrimtarit të ndjerë Kiqo Blushi, nga artja prerë të parë për një koncert e Tefta Tashkos në zonën e Lushnjës. Po. A ka diçka që ripërsëritet qoftë si elemente në pikpamjen e historisë, por edhe të përballjes me mentalitetin lokal të njerëzve. Ju u përballët me këtë mentalitet në Himar? Më duhet të them që festivali ynë në përgjithësi dhe ardhja e pianos me bisht në veçanti është pritur me shumë kuriozitet nga vendasi, duke qenë se dhe skena u krijua në një hapësirë midis shtëpive karakteristike të Kalas, kishte shumë kuriozitet, çfarë po ndodh? Pse po vjen kjo piano këtu, çfarë muzike do të bëhet, kush janë këta dy të rinjt, tre në fakt, se kishim dhe Olsin, i cili është pjesë integrale e ekipit tonë, cilët janë këta tre të rinjt që janë prej disa ditësh këtu në Himar dhe i shofim gjithandej dhe po bëjnë disa përgatitje. Por dua të them që ka qenë një kuriozitet pozitiv, ne jemi ndjerë të mikpritur nga himariotët dhe kemi pasur shumë publik nga shtëpia Tretë Rrotull që ka ndjekur pothuajse të gjitha koncertet, dhe për këtë jam shumë e kënaqur. Shumë e bukur kjo. Unë në fakt e kam ndjekur festivalin, por jo me prezencë fizike për shkak pamundësisë, por në mënyrë të veçantë në hapësirën virtuale dhe në publikimet që ju keni pas. Madje kam ndjekur dhe insertet e përgatitura si PR i festivalit. Më ka bërë përshtypje fakti se me një mënyrë shumë të rafinuar dhe të përkohë, ju keni adresuar një relief të shkëlqyer kulturor falë natyrës që ka pejzazhi i Himarës dhe kryesisht i Himarës Kala.
Ndoshta kjo është një vlerë shtuese dhe një kontribut që ju bëni për guidën e Himarës. Më intereson të di opinione dhe ndoshta pse jo dhe mini story që keni pasur me protagonistët pjesëmarrës të edicioneve në festivalin tuaj. Pa tjetër, ka qënë dhe është ende një nga qëllimet e festivalit që Himarën të vendosi në hartën europiane, pse jo dhe botërore, jo vetëm për bukuritë e saj natyrore, por mbi të gjitha për vlerat e saj kulturore. Dhe si qëllimi festivalit, ne jemi përpjekur që në disa forma ta bëjmë këtë gjë. Një nga format pikërisht ka qenë edhe promovimi i koncerteve dhe i eventeve tona duke i ndërthurur me pamjet nga Himara, nga vendet e veta kulturore, sigurisht dhe nga natyra, sepse dhe natyra e Himarës është një element goxha do të toja identifikues me vendin. Kështu që këtë gjë e kemi bërë dhe do të vazhdojmë të bëjmë dhe në edicionet e radhës. Ka qënë shumë interesante me të gjithë artistët, sepse i kemi para përgatitur që do të bëjmë disa intervista të vogla ku ju të jepni për shtypjet tuaja dhe si rjedhoja ata kanë pasur mundësin që të njohin edhe pjesën e zonës së vjetër të Kalas me të gjitha monumentet e veta dhe duke ju treguar dhe anekdotat të ndryshme apo duke i familiarizuar pak me historinë e vendit. Dhe ata kanë mbetur shumë të impresionuar, do të thoja, nga i gjithë informacioni që kanë marrë dhe kanë mbetur të impresionuar nga ndjesia që ata kanë marrë gjatë qëndrimit të tyre në Kala dhe gjatë asaj vizite. Duhet thënë që artistët kanë një natyrë të ndjeshme që i perceptojnë gjërat në një formë pak më të imët edhe më të thellë dhe po të ndjekim intervistat dhe përshtypjet që ata kanë dhënë, kuptohet që kanë ndjerë një magji të atij vendi. Edhe është ajo magji që në fakt edhe unë edhe Endri e përjetojmë sepse jemi rritur atje dhe është ajo gjë që duam të transmetojmë edhe për te i festivalit, edhe për te i nivelit artistik të artistëve që neftojmë edhe që performojnë atje. Pa ikur nga kjo gamë çështje që po diskutojmë së bashku, duhet bëj një pyetje që e nisë përmes një perifrazimi. Rëndom në Shqipëri thonë çfarë solle prej Parisit? Dhe unë po të bëj si Himariote e Tiranës, çfarë ke sjell ose çfarë mendon të sjellësh për edicionin e tretë në festival nga Parisi në Kalan e Himarës? Parisi ka qenë gjithmonë prezent në Himar në përmjet festivalit. Si që përmënda dhe më parë, dy edicionet e kaluara kemi pasur mbi 6 artistë që kanë ardhur nga Franca dhe kryesisht nga Parisi. Si vjet do të vim në formën e një duoje, piano dhe flaut, me një flautiste shumë të mirë, Denis Unel, me origjinë turke, por e formuar dhe rritur në Francë, në Paris, ku do të sjellin një repertor të pasur të programacionit piano-flaut me disa kompozitor të mirë njohur dhe referent të repertorit edhe nga Franca. Kështu që si vjet kemi për të pasur këtë koncert dhe pjesa tjetër janë koncerte ndërkombëtare. Ne kemi pasur fatin që të kemi një bashkëpunim me European Fund for Emerging Artists, është një program i komunitetit europian, dhe jemi përzgjedhur për të pasur bashkëpunime me disa prej festivaleve më të njohur në Europë. Dhe fal këtyre bashkëpunimeve, mund të them një nga koncertet më interesante ka përqen koncerti ku një artist armen, i cili luan tar, një instrument karakteristik të Armenisë, do të krijojë një rezidencë me grupin e Isopolis Polifonisë së Himarës, ku do të kryojnë së bashku dhe duke u bazuar në traditat muzikore, do të sjellin një version të ri, të aktualizuar të dyja muzikave, qoftë isopolifonisë tonë, qoftë muzikës karakteristike armene. Më pas kemi një violoncellist shumë të njohur gjerman, i cili do të luaj me Endrin, piano, violoncell, do të keni repertor shumë të bukur, shumë të larmishëm. Kemi një saksofonist i cili është edhe improvizator, vjen nga Italia, a i luan edhe me instrumenta elektroakustik, do të kryoj
për herë të parë aty direkt në skenë. Do të kemi një promenadë muzikore. Kjo për shumë është diçka që në sitet kulturore të Francës bëhet shumë. Është një ide që unë e kam marrë dhe po e sjell në Himar, ku do të kemi një shëtitje në pikat më të rëndësishme të Kalas dhe në çdo pikë do të ketë një performancë muzikore dhe një prezantim të traditës së vendit atje. Kështu jemi që... një moment shumë të rëndësishëm, sepse kureshtja për repertorin e festivalit është e hapur dhe mbetet gjithmonë në shtim për ardashësit dhe ndjekësit e kësaj festivali. Por meqense përmendët faktin e raportit midis Parisit dhe Himarës, në kujtesën time vjen një natyrshëm një fakt që ka vlerën e një artefakti kulturor dhe historik për Himarën. Në vitin 1926, grupi i famshëm i Himarës, i kryesuar nga poeti dhe kompozitori, njëkohësisht edhe interpretues Neço Muko, tashmë Nderi Kombit, realizoi regjistrimin e parë të pllakës Pathe të polifonisë shqiptare, por me një veçanti, e cila është thënë nga studiosit dhe kryesisht unë e kam dëgjuar edhe në mjedisin tim familjar, por më shumë ti edhe prej maestro Eno Koços. Regjistrimi u bë i shoqëruar polifonia me instrumentat muzikore. Duket sikur ju po e riktheni, e evokoni pas më shumë se 100 vitesh një gjë të tillë. Paraprakisht më duhet ju uroj edhe t'ju falenderoj për këtë gjë, për këtë prurje, por mendoni se mund të përballeni me, le të themi, me atakime estetiko-kulturore nga interpretuesit e polifonisë apo nga studiosit? Atëherë, më duhet të them që Neço Muko, përveç se një figurë shumë e njohur e jugut patjetër, ka qenë një figurë avangard në muzikë, në përgjithësi. Dhe sigurisht që për ne është një frymëzim. Edhe ajo çfarë ka bërë në Paris, regjistrimi që ka bërë me Tefta Tashko Koçon, dhe ajo çka ne duam të sjellim në 2024, vërtet gati 100 vite më vonë. Isopolifonia i Mariotte është një muzikë shumë karakteristike me një personalitet shumë të fortë dhe mbi të gjitha duhet ruajtur shumë mirë dhe me shumë kujdes. Prandaj unë mendoj që mënyra se si ne duam ta sjellim të aktualizuar në 2024-ën nuk besoj se do të gjejë kundështim apo një lloj rezistence nga njohësit e muzikës apo qoftë edhe nga vendasit të cilët jetojnë me atë muzikë, sepse do të bëhet në një mënyrë shumë delikate dhe në një mënyrë shumë profesionale për të ruajtur thelbin e asaj muzike, por të sjellë në kohë. Dhe mendoj që gjithashtu bashkëpunimi i grupit të Himarës, të cilët janë mjeshtra të isopolifonisë, dhe të një artisti që vjen nga Armenia, gjithashtu mjeshtër i muzikës së vendit të tij, muzikës karakteristike, do të bëjë që të ketë një shkëmbim idesh, që të ketë një dialog, që të ketë një marrje eksperiencash dhe që të sillet një propozim i ri gjithmonë duke ruajtur vlerat tona. Kjo është shumë e rëndësishme. Më ka bërë përshtypje që në traditën kuruse të festivalit ka një element të posaçëm aspekti skenografik i cili nuk buron prej një krijimi që vjen prej individualitetit të një skenografi, por prej një koncepti të shfrytëzimit të mjedisit dhe të pejzazhit mbi të cilin vendoset ecuria e festivalit. Dhe kjo evidenton vlerat tipologjike, jo vetëm arkitekturale të Himarës, por në mënyrë të veçantë pasurin aq kryevepër që ka pejzazhi i mbrëmjeve të Himarës në Kalanë e Himarës. Kjo është një gjetje juaja si bashkë organizatore festivalit, apo është një koncept që vjen prej kuratorit që ju keni preferuar të keni? Duhet të them që festivali në dy edicionet e tij të para dhe në edicionin e tretë ka nisur fillimisht me një përkushtim shumë të madh nga unë dhe nga Endri, dy organizatorët dhe ideusit e këtij festivali. Dhe ne kemi pasur fatin që në momentin që patëm këtë ide dhe vendosëm, ok, tani do ta çojmë përpara, shumë njerëz na u bashkuan, bashkëpunëtorët tanë që janë edhe sot dhe që pak nga pak, hap pas hapi ne po krijojmë një ekip të mirëfillt me të cilin diskutojmë për çështje kreative, për çështje teknike, për çështje logjistike etj. Për sa i përket skenografisë së dy viteve të para të festivalit, ka qenë një dëshirë imja dhe Endrit sepse donim që Kalaja të ishte
le të themi, baza e festivalit ton, dhe nuk donim që vëmendja e publikut të shkonte për shembull në një videoprojekcion apo të shkonte në një skenë të mirëfillt të ngritur me ato skelat e hekurit, me ndriçimet e forta. Pra donim që baza e festivalit të ishte kalaja, njerëzit kur të vinin të mund të shijonin muzikën dhe peisazhin në gjendjen e vet më autentike. Dhe prandaj dhe kemi bërë zgjedhjen që ndriçimi, skenografia të ishin minimaliste, mjaftueshëm për të nxjerrë në pa bukuritë e kalas dhe për të qenë mjaftueshëm komode për artistët të cilët do të performonin në skenë. Jemi te kjo pjesë dhe do doja që të kisha një opinion edhe informacion. Rëndom në aktivitete që kanë bëjnë me botën kulturore shqiptare, vjet re shpesh në mos refuzimi mungesa e kolegëve dhe artistëve në eventet që kanë artistët. A konstatohet kjo në festivalin që organizoni ju dhe çfarë do të dëshironi të ndryshonte nga prezenca njerëzore dhe kryesisht e komunitetit të instrumentistëve dhe artistëve muzikorë shqiptar në ecurinë e mëtejshme të festivalit tuaj? Duhet të them që ne nuk jemi përballur me këtë gjë. Për kundrazi, ftesat tona janë mirëpritur. Mund të them, do doja të veçoja një rast, në edicionin e dytë të festivalit, ne kemi sjell grupin vokal, Re Musica Vocal Ensemble. Është një grup vokal i cili këndon a cappella, vjen nga Prishtina, i formuar nga Kori Filarmonisë të Prishtinës dhe është i drejtuar nga mjeshtri, intelektuali, dirigenti Rafet Rudi. Ishin personalitete vërtet që erdhën dhe e pranuan ftesën tonë me shumë dëshirë. Kanë sjell një koncert të jashtëzakonshëm dhe bashkëngjitur këtij koncerti ishte edhe një performancë kontemporane, do të thoja, e kompozitores Donika Rudi. The Lament of the Earth quaj, kishte në qendër ndryshimet klimaterike, kujdesin për natyrën, kishte gjuhën e shenjave, kishte teatrin, kishte këngën dhe ajo performancë për 15 minutash shumë koncentrat u zhvillua në pikën më të lartë të kalasë së Himarës në Perëndim. Këta artiste pranuan me shumë dëshirë ftesën dhe dhanë më të mirën e tyre dhe qenë një vlerë e shtuar për festivalin tonë. Gjithashtu kemi pasur edhe një kuartet nga Tirana me sopranon Dorina Selimaj nga Teatri Operas dhe Baletit, të cilët solën këngën popullore qytetare të përpunuar për kuartet Harqesh dhe soprano. Pra ne në fakt kemi ndjerë një përqafim të asaj çka po propozojmë dhe ftesave që kemi bërë. Do të thoja që ndonjëherë mund të ekzistojë një lloj skepticizmi, për shkak edhe sepse Shqipëria për shkak të historisë së saj ka filluar të zhvillojë, le të themi, infrastrukturën edhe realisht industrinë e muzikës klasike pak më vonë dhe ne jemi ende duke u zhvilluar, ende duke mësuar, ende duke krijuar eksperiencën tonë. Dhe patjetër që në ndonjë moment apo në një tjetër mund të ketë edhe skepticizëm. Por përgjithsisht unë shoh që artistët shqiptar janë të gjithë duke u përpjekur që të ecin me hapin e kohës dhe të sjellin gjëra të reja, të jenë aktiv, të jenë performues edhe të jenë original në propozimet e tyre. Nëse marrim në shqyrtes repertorin e realizuar në edicionet e mëparshme dhe në edicionin që po përgatisni për festivalin, ka ndonjë proporcion në raportet midis krijimtarisë që merrni nga autor vendas dhe nga autor ndërkombëtar? Sigurisht, ne kemi dëshirë që në festivalin ton të ketë gjithmonë një hapësirë për artistët dhe për krijuesit shqiptar, qoftë së Shqipërisë, qoftë të shqiptarëve të Kosovës. Dhe në çdo edicion ne kemi pasur kompozitor shqiptar, për shembull, në performancën e Re Musica Vocal Ensemble, ne kemi pasur që nga muzika baroke shqiptare deri tek muzika më tradicionale, Janinës Shqipan Syt, që u sol në një version tjetër.
Kemi pasur vepra të luajtura nga Vasil Tole që ishin në grupin e kuartetit me sopranon. Kemi pasur artistë shqiptarë që kanë luajtur. Edhe si vjet një vëmendje veçantë i zhdon Iso Polifonis të Jugut, por gjithashtu për shembull në koncertin Piano Flau do të ketë një variacion me temë popullore të Fehim Ibrahimit, që versioni original është për orkestër dhe flau, dhe po vetë kompozitori e ka përshtatur për piano dhe flaut. Pra gjithmonë ka një hapësirë për artistët shqiptarë dhe për muzikën shqiptare. Dhe është diçka që ne kemi qëllimin dhe dëshirën të vazhdojmë në të gjitha edicionet e radhës. Shpesh një nga sikletet më të mëdha që kalojnë organizatorët e eventeve të tilla kulturore dhe muzikore, ka të bëjë me infrastrukturën lokale, me mjedisin ku përshtaten, vendosen, e këtu e kam fjalën për hotelerin, për shërbimet e tjerë. A ka pas ndonjë problem gjatë edicioneve të deritanishme me të ftuarit tuaj dhe me mysafirët në festival? Më duhet të them që në qoftë se ka një vështirësi që ne kemi hasur, është fakti që festivali ynë zhvillohet gjatë muajit gusht dhe dihet që muaji gusht është një nga muajt më të ngarkuar, nëse mund ta them kështu, të jugut të Shqipërisë me pushues, me turist. Kështu që kjo ndonjëherë ka vështirësuar pak gjërat sepse atmosfera aty ka qenë pak e ngarkuar. Dua të them për gjëra të vogla. Patjetër. Por nga ana tjetër, ne që në edicionin e parë kemi pasur 2 deri në 3 hotele vendase, të cilët me shumë dëshirë janë bërë partnerët tanë për të akomoduar artistët, të cilët sigurisht kanë ikur me përshtypjet më të mira, dhe gjithashtu ka disa hotele dhe guest house me të cilat ne bashkëpunojmë, të cilët gjithmonë na presin për datat tona, për nevojat tona, në mënyrë që çdo gjë të jetë siç duhet. Më duhet të them që nga nisja e festivalit, ne jemi përpjekur që shumë gjëra, ato çka mund të bëhen në bashkëpunim me vendasit, me bizneset vendase, qoftë ato pak më të mëdha, qoftë ato pak më të vogla, ne kemi tentuar që ti bëjmë në bashkëpunim me vendasit, për të sjellë edhe aty një kontribut. Rea, jo pa qëllim, unë e lash një pyetje që ka të bëjë më tan festivalit dhe më tan këtij eventi për cilin e folëm në Himar. Pasi përfundon festivali në Himar, cila është pjesa tjetër e karrierës dhe veprimtarisë profesionale që ushtroni në Paris? Unë në Paris jam mësuese në një konservator në Paris. Gjithashtu kam edhe 2-3 grupe të muzikës së dhomës, një duo piano flaut, një duo piano katërduar dhe një duo piano violin, me të cilët krijojmë projekte të ndryshme rreth tematikave të ndryshme dhe më pas performojmë në salla të ndryshme të Parisit. Sikurse ju e thatë edhe më parë, jam edhe mami një vajze të vogël 2 vjeç, kështu që ajo zë një pjesë shumë të rëndësishme të kohës edhe të vëmendjes sime. Dhe sigurisht edhe festivali i Marës është një punë e vazhdueshme e cila nuk ndahet në formë sezonale, por me të mbaruar edicioni i parë, edicioni i radhës më saktë, me Endrin e bëjmë një brainstorming, le të themi, për të bërë një përmbledhje të çfarë kemi bërë, çfarë mund të përmirësojmë, çfarë mund të sjellim diçka të re, dhe nga ai moment nis puna për edicionin e radhës. Ndërkohë, a keni aktivitete dhe partneritete me instrumentist, muzikant të tjerë të rajonit ton, kur them rajonit, nga gjitha hapësira e Ballkanit, nuk e kam fjalën vetëm për. Gjitha hapësira e Ballkanit. Personalisht nuk kam. Ka gjithmonë për kohën kur ju jeni në Paris. Kur jam në Paris, nuk kam pasur mundësinë që të bashkëpunoj në formë të ngushtë me artistë të tjerë. Kam pasur rastin për shembull me një soprano shqiptare, kemi bër disa koncerte së bashku. Por nuk ka rastisur që të kemi dhe bashkëpunimet të tjera. Por jam përpjekur gjithmonë që gjithsesi në Shqipëri të gjitha ato projekte që unë i kam ndjerë, që kanë qënë me vlerë dhe që mund sjellin diçka të bukur, gjithmonë të jenë edhe pjesë e skenës shqiptare. Faleminderit Rea që ishim bashkë në podcastin Çështja është. Të nderuar shikues dhe ndjekës të hapësirës multimediale, ne ishim së bashku në Çështja është.
Dhe kemi folur për një mundësi artistike që vjen prej Parisit dhe natyrisht prej Tiranës për Himarën kulturore. Është festival i cili tërheq instrumentistë që kanë një reputacion dhe aktivitet në hapësirën e Evropës së sotme, por në fakt është një dëshmi autentike e besnikërisë dhe raportit dashuror që ka një bijë e Himarës me Himarën kulturore. Unë e falenderoj që ishim së bashku. Faleminderit, ishte kënaqësi. Bashkë miru takofshim javën e ardhshme. Miru pafshim.